Të ndëruar të lëshikues, këtu rastësisht kemi takuar dhe një njeri, i cili është njeri i zoti në profesionin e ti, tashmë e dini, e kemi pasur shumë shpesh tëftuar, për edhe para se ta kemi tëftuar, ju besoj, keni njohuri për profesorin Miftar Mehmeti, piktorin, i cili tani së shpejti për nasjel një risi shumë të këndshme, më datë 14 do të ekspozoj portretin e nën Terezës, a i veqe ka paketuar tashmë, por për më shumë detaje se si ka ardhur ftesa e kështu gjërat të tjera informata të hollësishme, e takuam rastësisht, ose të themi me një plan të vockël me një telefonat, dhe të të flasim për më tepër rreth këtij projektit. Profesor, mirë se të gjejmë në Tetov. Mirë se gjetëm në Xhamazi. Edhe pse ditë me shi, lajme të mira kemi sa i përket profesionit. Po, Xhamazi, ndëgjo. Lajmet e mira janë kur ke punë të mbarume dhe kur ke miqësi dhe shoqëni. Tash, me siguri, bën fjala për shkumin e nën Terezës portretin, i cili u portretu para vitin 2010 për hir të 100 vjetorit të lindjes së nën Terezës. Sa i në atë kohë kur u shpunu, pat një hon, që çdo punë që bëhet mas i zbehet. Me për tash, kur bëhet e ripërtrirja, ka edhe një e një hon, ja kësa e radhe, ti Xhamazi, ke kuptu se po pregatitëm për të shku në Vatikan për të ekspozu portretin. Pre ka erdhë. Kjo, ideja, ftesa. Nuk është ideja ime, unë njëm vetëm ajtë që më kanë thirë. Fatmiri Isaku, profesoresha e fakultetit të Universitetit të Tetovës, e cilë anë tashtë mduket është si zavendës ministra, andimës ministresh në ministrinë e punëve të jashtme, ajo më thiri, më tha, profesor, tha, këtë vit, mbat një konferencë kushtuar figurave më të njohura të disa shteteve. Tash, mu më ka dalë mendë që si të njëtë shtete, po e di se Maqedonia merë pjesë në atë grupin e të një shteteve me një prej figurave më të rëndësishme që kanë shtetet. Kësa e radhe Maqedonia në interesë. Shu që Fatmiri Isakut, kur thash pare se punë të mëdhaja bën edhe vetë kur i ke bën, pa edhe kur ke e miqë, pa fundi fundit ja, dhe kësa e radhe Xhamazi është një prej nëzënseve studenteve tona, e cila të ofronë, kështu që kështu lidhe në gjenet edhe bën të mire, pa që tohënë. Kështu që edhe Fatmiri, profesor tha, unët nën Terezë, thot, sa ko që kom punu në Universitetet të Tovës, më rinë kadet për para, pse më shkon në Vatikan, se ka pas raste ku janë bërë këto manifestime, janë bërë me do vepra, me do fotografi shumë të vockla, sa që nuk e përcilnet mesajin e figurës. Kësa e radhe, tha, Fatmiria, profesor, tha, punë e juja, një vjeqare para në 2010, besu që tha, do të ngrene peshë për atë konferencë që mbahet për figurat e njohura të botës. U mërthë mirë, por minjat e portretin në Terezës nuk është një pikturë e cila mbartet letë. A e ka bazamentin e vetë, a e ka atë skenën e vetë, a e është... Kushtet e ruajtjes? Ajo është një falë performanca, ati ndërtohet, ati të shmëntohet. Kështu që një javë ditë, po të themë Xhamazi, po si thotë populli, zihim e piqëm, se si mund unë atje të aqoj që e të rinë kam, nga e se me thanë, se konferenca do të mbahet në një kishë të Vatikanit. Në një takim që patëm ne me Fatmirin, edhe grupi punus, ata që duhet shkojnë, ambasadori e cilë është në Vatikan, ajo tha në përmes telefonit, profesor tha, ajo vepra ju që tash ne i tërguhet në përmes të fotografive, tha, nuk mund të kapet dikundi për mureve të kishës, se nuk lehohat. Kështu që aty mund me njerë më lindi ideja se që atë bëjt. Unë me një fjalë, rase kom shok, kom student të mi, jenë këshu Recep Mehmetit, që i ka tjenë një për studentive më të mirë, thash, Recep këshu apona, aj me njerë i punim me njerë, thaj, thash, profesor se e regulloj. Kështu që me atë bazamentin që Recep e regulloj, me këto studentet të mi që sot jenë profesora në Universitetet Tovës, me miqë të mi punuam 3-4 ditë me të shmontim e lytëm nga ja se shkon në Vatikan. Unë në hol të universitet tonë e kom me drasët të thjeshta. Në për dirisa e hinë në kishë, dirisa e hinë në një vend që është, më ndërë kështu,
Ta quajmë vende që janë nga disa muze të botës, ato janë muze të botës, atë thash do ta lish, ta rregullosh, kështu që këto 5-6 ditë. Pa ne edhe bën edhe do foto si kujtim se çdo punë që bëhet fotografohet edhe në pak për qejfin tim edhe për ndertë aty në djemve, shokve, kolegëve që punuan bashkë me mua. Postova para gjithë sot në edhe, thash uthton nën Tereza, bëhet gati për të shkuar në Vatikan, në Roma. Kjo ishte e që edhe ty zhëmazi, kështë kuptu edhe më kape këtu në këtë, në 70 vjetorin që ka son dhe organizon, një koncert solemn me korin e ti, me kolegët e ti, si që punova unë me shokët e mi, kolegët e mi, gjithashtu edhe profesor Arifik Beti dhe pron me studentët e ti, me kolegët e ti. Pandi, këtu më gjete edhe këtu po e bëjmë këtë bisedë me ti. Mua po më vjen mirë që nën Terezës do të po ja jepni botës tash. Domethënë në hapësirat shqiptare ka lëvizur, kanë qenë figura të rëndësishme, e quajmë lëvizje fakti që kanë qenë të pranishëm, domethënë është parë në hapësirat shqiptare. Tani është koha që nën Terezën edhe si punë e mjeshtrit profesorit, ti jepet botës, ti jepet Vatikanit. Si është ndjesia? Është emocioni premierës apo Jo, nuk është emocioni premierës. Tash unë jam një hap mbas. Por ka një emocion tjetër, kësaj radhe, se nën Tereza ka udhëtu dhe në Bruxelles. Po, këtu më thanë, mund gjatë shkrimit, apo paraqitjes së shokëve të mi dhe e miftar, këtu e ka vendin nën Tereza në Vatikan. Këtu është ajo rëndësia e kësë vendi vetë, se për ndyshe, rrasë mu më pyrë dykush ku që më dashtë të ekspozoj së Skënderbeu, në dhe nën Tereza, unë e pa hamendje kompletin që i kom për 4 punimeve, dytë Skënderbeut edhe dytë të i këshëm barë Prishtinë, Shkup, Tetov, Tiranë. Për ndyshe, nën Tereza, si nën Tereza, si figura, o shkenet si, bitë botës, rrasë ekspozohet dikundi, aja është në Vatikan. Mu më kanë premtu, në të jo më premtuar, për kërkuar edhe në Kalkut. Para do vitesh ishë një prej ndije kështë ardhë, ishë me një kolegu në tonë që studentit tonë që punon në fakultetin e dramës, ma ata edhe ishi dip industri indis, erdhen të une, kërë pa nën Terezën, ato më kanë shu edhe shumë ftesa, por une, nga e se Macedonia nuk ka lidhshmëri, ambasada, në këtë edhe, kështë që të dhëtojsh në indi, aja është vetëm përmes shtetit, vetëm përmes një organizimit ekstra, pa të shusha që, kështë që unë asë që unë mundova, por vetëm se u bisedu tema, që nën Tereza të thonë atë që bilisa ku e ka vendin në Kalkut. Do jeni i pranishëm në Vatikanë dhe do realizohet në formën që është realizuar këtu me Unë dhe tentoj të të shofë si o situata, por e di se më thanë në bastë të protokollit, ati në rëndin e parë ku dhe të se dhe kardinali, asaj kishe, do t'jeme dhune, dhe kështu që më thanë se duhet të marrish fjallën për me e prezentu portretin tëndë para publikut, para kardinali, para të në që janë, para misafirve dhe para mikpritësve që janë në Vatikan. Kjo është një ndjesi shumë e bukur, apo jo? Sidomos për mini portretet, ku gjindet dhe nëna shqiptare, pak e shumë. Shë që, unë do të flasë pak, do të bëkëm një, këmë shkru një farluj, kuptohet në gjuhën Macedone, do të atjetë të silë, ato dhe përkëthejnë gjuhën Angleze, Shë që edhe një përshëndetin gjuhën Shqipe, pa tjetër se nën Tereza rase nuk e thuhet një fjalë, bare një mirdita, apo një mramje në gjuhën Shqipe, atë nuk ja vlehen. Ajo mund të shkona, ma shpirt nishtë nuk e këpëllëcu të gjithë atë amanetin tëndë. Personal, komtar, se dje dhe unë qështu. Profesor, tani po afrohen festat e nëntorit, kjo është një dhurat për nëntor që i bëhet botës prej maestro Miftarit, profesor Miftarit, po ju personalisht po punoni në diçka ndo një frymëzimiri? Po, ideje kam shumë. Kozë gjeni, apo? Më nukë di kozë kam. Po, unë mendoj se kam, jëmë të punu. Jëmë, deri para një mujtë, di mujtë nuk më punu, por di mujtë të fundit, pre atër kër ishën në emision të ty, për e tërë, veç kom fillu pak të përpichem edhe të punë diçka, edhe unë e kam planet e mija. Kam planet e mija të një portretit biografik. A, shumir. Po, aja është, rrasa atë e bëja atër, mende se e kom mërthi, e kom mërthi atë punë të mija që jemi këto 4 projektet.
Do jetë në këtë format do me kam? Apo? Zemë zi, unë të është njerë e thash, kështu, ama nuk shpallosëm total që të mundet. Dhe një të njële si befasi, si surprise edhe për ty edhe për shumë kërë. Të falenderojmë shumë për kohën që ndave për nesot, edhe për fund një mesazh, një urimi ndoshta për nëntorin e shqiptarve, gjithë teleshikues, ata që të përcjellin me shumë pasion, se di që kemi marrë shumë mesazhe pozitive në emisionin tjetër që realizuam, dhe tani kemi lënë tjetrin të radhës në studion. Shikuesit janë kurioztar. Për këtë nëntor, përveç se kemi ne marshin e flamurit, shoqata sytëshare, kjo që ajo është Bëni ftesë që të marim pjesë gjithë. Ftesë do të mbahet me 26 në mbahet. Se 26 i bie ditë e diellë. Edhe ne kështu që 2-3 ditë para festa. E mund ku të ndodhet të diellën, po rallë herë ndodhe, kështu që kësaj radhe ditë e diellë me 26, edhe ne me 26 nëntor udhtojmë me misafir, me pregadit që të groshës të livadhi begut. Me së gjukë, apo? Po, me së gjukë, që ashtu keqenti që mbazi e dish, pa dhe dhe përmenda, urnoni, po ndoshtë edhe një kamerë, me në që zhudi të shka dhe kështë dhe se mi. E kemi provundu njerë me kameramanin pa kondicion është. Ani, hajtë. Që gjë është, më zhjë, pa dhe më pyte për festet e nëndojt, une e thash me mimin tim. Mund të marim pjesë gjitha, pa jo? Gjithë mund të marim. Shëqata sytë shajt? Shëqata sytë shajt organizohen tradicionalisht. Ndoshtë veç më te përse 20 vjetë rukëtimin deri në gurë të kuqë për hirtë të flamurit, ta që në flamurit, ta që shkëm dhe vendojmë, pasi të thujem për Romës, me sigurim e Fatmirin, do të regulojmë. Edhe pasul, grosha, asku nuk është me mirë se në shakë. Jo, asku, bile sa dhe kur bie shije, në marë mirë është. Se sa e dinë, kur ke qenë ty me... Karashi, gjithë mua më duke bie shije. Po, bie, erë karashi, edhe bore, këtë jo. Stina e më nëjë mujë në ndojët, fundi në ndojët është mujë edhe i shiut, edhe i borës, edhe i djelit, edhe i shqiptarëve edhe festave tome.